Tilli i tmerrshëm. Në bregun verior të Oregonit shtrihet një farë famëkeq i çaktivizuar me një reputacion dhe histori kaq shqetësuese, saqë ka fituar pseudonimin Tirible Tilly midis vendasve. I vendosur afërsisht 1.2 milje në det të hapur dhe 20 milje nga gryka e lumit Kolumbia, Tirible Tilly, i njohur zyrtarisht si Tillamook Rock Light, ndodhet në majë të një shkëmbi të thepisur vdekeprurës, duke zënë më pak se 0.4 hektar. Ndërtimi i farit filloi në 1878, duke marrë mbi 500 ditë për të përfunduar, për shkak të sfidave të transportit të materialeve në Ishull dhe hezitimit të vendasve për të ndihmuar. Si rezultat, ajo bë fari më i shtrenjtë i ndërtuar ndonjëherë në bregun perëndimor të Amerikës. Një kombinim i kushteve të rrezikshme dhe modeleve të motit të paparashikueshëm lokal çua në pseudonimin Ogurzi të farit. Edhe para përfundimit të tij në janar 1881, Tirible Tilly luajti një rol në fundosjen e anijes me vela Lupesha, duke rezultuar në vdekjen e të gjithë ekipazhit të saj. Sipas legjendës, kapiteni e kuptoi se ishin shumë afër bregut kur zoti Wheeler, njeriu që mbikëqyrte ndërtimin e farit, dëgjoi zërat e ekipazhit të Lupesha dhe urdhëroi njerëzit e tij të ndezin fener dhe të ndërtonin një zjarr. Pavarësisht përpjekjeve të tyre të furishme, Lupesha u zhduk në mjegull, me sa duket e paprekur. Të nesërme në mëngjes, 16 kufomat e ekipazhit u gjetën të shpërndara në përbregun e Tillamook Head, me vetëm qenin e anijes që mbijetoi. Me kalimin e viteve mbajtës të ndryshëm që banojnë në farë, thuhet se kanë përjetuar çmenduri, vdekje dhe madje edhe përndjekje të supozuara. Para ndërtimit të farit, amerikanët vendas besonin se shkëmbi ishte i banuar nga fantazmat dhe shpirtrat e këqij që banonin në tunele të thella brenda tij. Në një rrëfim të frikshëm, të katër lojtarët në detyrë pohuan se kishin parë një anije fantazme të shoqëruar nga një pëshpëritje dhe rënkim, si një e qarë me dhimbje. Për dekada, moti i ashpër sulmoi strukturën duke gërryer fasadën e saj dhe shkëmbin përreth, duke coptuar lentet dhe duke e bërë strukturën të pashëndetshme. Rrjedhimisht, fari u çaktivizua në 1957 dhe u shit investitorëve privat në 1959. Tirible Tilly ndryshoi duart disa herë përpara se një grup investimi ta merrte atë në 1980, duke synuar ta ofronte Ishullin si një kolumbarium për ruajtjen e urnave funerare, të quajtur përjetësia në death. Ata parashikuan hapësirë për deri në 300.000 urna. Megjithatë, vetëm 30 individë do të varroseshin përfundimisht atje. Hapësira e urnës pati një fat mizor, pasi materialet e përdorura u shpërbën në mjedisin e ashpër detar. Në vitin 2022, Ishulli u listua për shitje për $6.5 milionë, me riparime shtesë të nevojshme për shkak të zogjve folezues dhe luanëve të detit. Me gjithë ndryshimet në strukturë, teoritë për përndjekjen e Ishullit nuk kanë pushuar. Burgu i Patarej. I vendosur përgjatë bregut të Estonisë në bregun e gjirit të Talinit, burgu Patarej është një kështjellë e madhe e shtrirë që zërret 4 hektar tokë. Ajo ndërtua për perandorin Nikolaj I i shtetit rus, midis viteve 1830 dhe 1837. Kalaja u shndërrua në kazerm pas luftës së Krimes dhe më vonë u shndërrua në një burg nga Estonia sa po pavarur pas luftës së parë botërore. Dikur funksiononte si burgu më i madh i Estonisë, me një kapacitet deri në 1000 të burgosur dhe një spital të dedikuar. Dritareve ju shtuan hekura dhe muret u përforcuan për të akomoduar qëllimin e ri të objektit gjatë viteve 1920. Patareju zjerua për të strehuar numrin në rritje të komunistëve të arrestuar, duke fituar shpejt një reputacion për kushtet e tmerrshme. Dhuna ishte e shfrenuar dhe rojet i trajtonin ashpër të burgosurit, ku torturat ishin një dukuri e shpesht. Burgu pësoi një sër ndryshimesh regjimi që nga viti 1940 e në vazhdim. Gjatë pushtimit sovjetik në vitin 1940, ishte burgosurit u falën ose ju shkurtuan dënimet vetëm për t'u zëvendësuar nga zyrtar publik, oficer ushtarak dhe të tjerë që konsideroheshin spion ose armiq të regjimit të ri. Shumë u përballën me ekzekutimin ose dëbimin në Siberi. Nga vitin 1941 deri në vitin 1944, nën pushtimin gjerman, burgu riemërua në kampin numër 1 të punës tolerante dhe korrektuese, ku strehoheshin estonezët e arrestuar për baza politike dhe racore, duke përfshirë hebrejt vendas. Objekti funksiononte si një kamp pune të detyruar. Ekzekutimet katë ngjartë kanë ndodhur gjatë pjesës së hershme të kësaj periudhe dhe burgu më vonë u bë një kamp tranziti për të burgosurit e dërguar nga Estonia. Pas riokupimit sovjetik në 1944, Patarej u riemërua në izolatorin numër 1 të paraburgimit dhe administrohej nga Ministria e Punëve të Brendshme të SSR së Estonisë. Ai mbante të burgosur politik dhe ata nënhetim, shumë prej të cilëve u dërguan në kampet e punës së detyruar në Bashkimin Sovjetik.
Burgu mbeti funksional deri në vitin 2002, kur Republika e Restauruar e Estonis urdhëroi mbylljen e tij. Sot, eksploruesit urban përshkojnë sallat e harruara, të cilat ende mbajnë gjurmët e të burgosurve që dikur banonin atje. Ndërsa vizitorët kalojnë nëpër mbishkrime të vjetra, dyert të rënda hekuri, qelime ndriçim të dobët dhe hapësira të frikshme kirurgjikale, ata shpesh ndihen sikur fantazmat e ishte burgosurve ende banojnë në patarej. Burgu mbetet një simbol i fuqishëm i terrorit politik të imponuar nga regjimet naziste dhe sovjetike, edhe pasi Estonia rifitoi pavarësinë e saj. Për të përkujtuar këtë histori të errët, Instituti Estonez i Kujtesës Historike po punon aktualisht për të krijuar një muze të krimeve komuniste në vend, me një datë të parashikuar të hapjes në vitin 2025. Fort Alexander. I ndodhur në gjirin e Finlandës, pranë bregut perëndimor pranë Shën Petersburgut, ndodhet një ishull i krijuar nga njeriu, i ndërtuar si një kështjellë detare, e cila më vonë fitoi një reputacion më të keq, duke i dhënë pseudonimin Ishulli i Murtajes. E ndërtuar midis 1838 dhe 1845, Fort Alexander u krijua si një bazë ushtarake strategjike, e krijuar për të kontrolluar korsit jetike të anijeve të gjirit të Finlandës, duke siguruar lidhjen e Rusisë me detin Baltik dhe Oqeanin Atlantik. Ndërsa nuk ishte i pari i këtij lloji, Fort Alexander qëndronte si një nga fortifikimet më të frikshme në gji. Ndërtuesit hodhën 5535 pirgje, secila 40 këmb të gjata, thellë në shtratin e detit, duke krijuar një themel të shtresuar me rër, beton dhe pllaka graniti. Struktura masive Fort Alexander përfshin mbi 5000 metra katror dhe përfshin 3 kate. Në kulmin e saj, kalaja strehonte 1000 burra dhe ishte e pajisur me 103 topa me 34 armë shtesë të vendosura në çati. Edhe pse luajti një rol strategjik gjatë luftës së Krimes nga 1853 deri në 1856, kalaja nuk u përfshi kurrë në betejë. Qëllimi i kalas u zhvendos në mënyrë dramatike pasi qeveria ruse themeloi komisionin për parandalimin e Murtajes në fund të shekullit të 19. Në vitin 1897, ishulli u shndërrua në një laborator kërkimor bakteriologjik të avancuar. A ishte i pajisur me një bibliotekë shkencore, laborator me përmbajtje të lartë dhe ambiente djegjeje për kafshët laboratorike të ngordura. Fokusi kryesor i Fort Alexander ishte zhvillimi një vaksine kundër Murtajes. Me kalimin e kohës, kërkimet u zjeruan për të përfshirë sëmundjet të tjera vdekeprurëse si tuberkulozi, kolera, ethet e kuqe dhe tifoja. Midis 1904 dhe 1907, natyra e rrezikshme e punës bëri që disa antarë të stafit të prekeshin nga Murtaja, duke shkaktuar vdekje të shumta, përfshirë atë të mjekut kryesor. Një mjek tjetër që u prek nga Murtaja bubonike, arriti të trajtonte veten me një serum eksperimental dhe mbijetoi. Të dhënat bashkohore përmendin se lepujt, majmunët, derrat dhe kuajt e infektuar nga Murtaja ishin vendosur në një stall të dedikuar në ishull, duke nënvizuar rolin e këtij ishulli në këto përpjekje të rrezikshme shkencore. Në vitin 1917, operacionet në Fort Alexander u ndalën, pasi përgjegjësia për kërkimin bakteriologjik u transferua në objekte më të mëdha dhe më të pajisura në të gjithë Rusinë. Pavarësisht ndërprerjes së përpjekjeve të saj shkencore, Marina Ruse vazhdoi të përdorte ishullin për disa dekada, përpara se ta braktiste atë përfundimisht në vitin 1983. Pas braktisjes, kalaja u bë një vend famëkeq për grupet klandestine dhe festimet e pakufizuara, duke tërhequr kërkues emocionesh dhe festa. Qeveria, duke kërkuar të ruaj integritetin e vendit dhe të frenoj aktivitetet e pa autorizuara, mbylli me vendosmëri kalan. Në një përpjekje për të rehabilituar dhe ripërdorur këtë pikë referimi historike, administratorët që atëherë kanë nisur planet për një projekt ambicioz rinovimi, që vlerësohet të kushtojë rreth 43 milion dollarë. Këto plane synojnë të rikthejnë fortesën në lavdinë e saj të mëparshme, duke transformuar gjithashtu potencialisht atë në një vend me rëndësi kulturore dhe historike që mund të tërheqë turistët dhe studiuesit.